Shqipëria veprojnë bas ligjeve të shtetit të saj, në qovë se personi jashtë do dyshimi ka kryer aktin e krimit elektorat, në dëshkohet. Kaq, do nuk i dha krah Greqisë, pavarësisht interpretimeve që i bëjnë gazetarët dhe kërtënimet që i bëjnë Greqia dhe këto gazetarët tonë që nuk do hymë në Europë, nuk do hymë, Europa nuk ka një fare këtë problem, kjo është çështje e brendshme dhe asë nuk kanë pse fragilizohen shteti shqiptar dhe qeveria shqiptare nga presionet që vjen një përfaqësues i ministrisë jashtme, ato lezin kanë drejtën sa takojnë e kanë qytetarët vetit mirë. Por, që të tërhiqen, sepse kjo duhet i jepet fund një herë e përgjithmonë marrëdhënie me Greqinë. Unë dhe shqiptarët përgjithësi janë shumë të hapur me Greqinë, fakti që më pa ajo që tjetër që është më e trëndishme, e diti që në Himar, masi ka dalë ky fitues është hedhë vallja greke e një greku që ka shpall një eroj e dëgjova atë. Spiromilon. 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 Është hedhë vallja Spiromilos, Spiromilos që ka deklaruar që shpalli autonominë e Himarit. Jo vetëm kaq, po Fred Beleri e ka bërë fushatën elektorale me flamurin e Vori Opirit në shpinë. Me Vori Opirit mbrapa. A kupton ti ku këndodhin Tomas? Me flamurin e Vori Opirit. Po hajde më shkëm ti bëni herë Greqina, ata janë 400 topash. Shqiptarët i kanë myt për se kanë drejtë flamurit. Demalia, unë e thash edhe e shkruajta. Thash harrojeni se mund të ketë forcë Greqia për me na pengu për në BE. Ore, sot Italia, që është një ndër vendet themeluese të BE-s dhe nuk ka forcë. Sot në BE ka forcë vetëm Gjermania dhe Franca. Madje Gjermania më tepër se të tjerët janë gjithë ushtarë të Gjermanisë ose të Francës. Dhe Gjermania çdo muaj e vën në kandar Greqinë se mos ka shtu në i dhjamë se mos i kam qef në i lek në bërgjet. Pa, Elizova. Këta rinë me ndojë, kujtojnë të shi se neve mund nga pengoj, sikur do të antaresojmë i mujnë tjetër neve. Neve ja la kur do antaresojmë, është gjithë projekti Balkanit përndimor. Di pëse e bo, këte Greqia e bo, për ta Greqia e bo që sepse i ka hetë, me të lojë metode i ka hetë për 30 vjetë, bo presion, ne tolero, bo presion, ne tolero, jo, bam, shko, u dhe votën këmë së jonë, nuk varet Europa nga të zëtë. Që ose Shqipëria realizon dhe tyre të veta, nuk varet fare nga Greqia. Bravo. Pra, sepse nuk janë... Jo, shiko ku është spekulimi këtu që ta sqarojmë. Sepse nuk i bën Greqia raportet. Raportet i bëjnë komisioner të caktuar nga BE-ja. Janë komisione që shofin dhe është me sistem pikëzimi, 100 pikë këtu, 70 pikë aty, nuk është në dorë të Greqisë fare, plotësimi kushtet. Unë, deri në këtë moment, unë jam... me qëndrimin që po mban qeveria shqiptare, me gjithë se kam asnjë simpati për administrën e jashtme, kujtë dhun,